Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse jeni mbi 30 vjeq, futin i duart në një tas me u thumë dhe thoni lam të mirë këti problemi. Rritja e nivellit të acidit urik në gjak, qonë në së mundje, inflamatore ose reumatike grumbullimi i kristaleve të acidit urik të njashme me majën e gjelpërave bën që njët dhe artikulacionet e trupit të formohen disa gunga të dhimshme. Endonë se nuk është një sëmundje që vendos në rezik serios shëndetin, sërish duhet trajtuar apo mbajtur nën kontrol. Endërsa, medikamentet për dhimbje mund të jenë pjesë e dobishme e një planit të trajtimi. Për fatë të mirë, eksistojnë shumë trajtime natyrore që mund të zvogëlojnë vrasës të stintuajnë nga medikamentet duke u kujdesur për faktorin që nëzitë të dhimbjet në vëndin e parë inflamacion. Nështë të jeni në gjëndjit të zvogëloni, inflamacionin tuaj, do të ndjeni më pak të ngurta dhe do të lëvizni më let. Përbërstit janë 2 lukë gjelle u tholmole, një lukë gjelle vaj u liri, uj dhe mjalt. Përgatitja Përzjeni të gjithë përbërstit. Gjyte një duart në këtë përzjerje të pakton në 3 herë në javë gjdo natë bëjni këtë të pak të në dy muaj. Shënim, përzirja mund të bëhet dhe vetë me u molle dhe vaj u liri. Mund të përdorni dhe në zonat të tjera të prekura, si që janë bërryllat dhe gjunjët. Fërkoni për me njëje që ju dhëmbin. Mjekësia populore po nama gjeps gjithë e më shumë qdo ditë. Shumë njërës në pa mundësti për të mjekuar me medikamente farmaceutike të kushtueshme zgjedin të drejtohen drejtojnë mjekstis populore. Reumatizma është një problem për të cilit vuajnë nga shumë njërës për trajtimin e saj. Këtu do t'ju stjeli një recet vetëm me dy përbërës. Me bazë rakin, kjo kur naturale është shumë efektive për të shëruar inflamacionin dhe reumatizmen. Për bërësit janë një litër raki, një dekë rozmarin. Përgatitja Shto një rozmarin në një litër raki dhe lëre një atë që të përgatitet për rreth një muaj në temperaturë dhome. Pas një muaj, Ju mund të filoni të përdorni këtë ilaqë pasi e keni kulluar. Konsumoni një fil gjan, kafeje ka feje qdo mëngjes për paras dhe të hani. Ju gjithashtu mund të përdorni atë për të lyër njëjet apo zonat ku ju ndjeni dhimbje. Inflamacioni dhe dhimbja do të zhduken brënda disa ditëve. Si të përdoni hudhërën? si kur naturalë për reumatismën. Artriti reumatoid është një sëmundje që karakterizohet nga një problem autoimun dhe inflamator që ndikon në shëndetin e gjymëtyrve. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njeriut del nga shinat dhe sulmon organismin. Sëmundja është menadgjueshme në përmjetë Medikamenteve Apo trajtimeve bimore Sëmundjet e artritit reumatoid Dhimbja e kyqeve Dhimbja e kyqeve është simptoma kryesore që karakterizon këtë sëmundje Dhimbja në filim një stek gishta dhe më pas përhapet hapet të kyqet Shpatulat, ijet dhe gjunjët Dhimbja e kyqeve të dorës është një tregues i rëndëstishëm dhe diagnostikimin e kësaj së mundje. Ndjestia e ngurtëstis Si pas të dhënave, kjo së mundje shoqërohet edhe me ndjesin e ngurtësi së kyqeve, që shfaqet në mëngjes. Zakonisht një riu ka vështirësi në lëvizin e kyqeve. Ojnë në filimet e saj, së mundja shfaqet edhe me ëntje në kyqeve dhe kishtave të dorës dhe të këmbës. Gjithashtu, nëzëtësia e padurueshme, një gjë e tilë mund të mos jetë shumë e dukshme. Por, kyqet e prekura nga inflamacioni ndihen shumë të nëzëta në prekje. Mos funksionim i kyqeve Si pas të dhënave, kjo së mundje pengon kryerin e aktiviteteve të përdiqme. Nëse ajo prek kryesisht gjunjët, ju mund të keni vështirësi të njithni ose zbrisni shkallët. Lodhje Të gjithë njërzit e prekur nga kjo së mundje, ndihen te për të lodhur. Lodhja është një simptom kryesore e shumë së mundjeve autoimunitare. Humbja e masës muskulare Nëse vini re një rënjë të masës muskulare ose forcës dhe qëndresës, duhet të konsultoni me një mjek. Rënjë e masës muskulare zakonisht ndodh një vit pas shfaqes të sëmundjes. Si të shfrytozoni hudrën kunder reumatizmës. Në këta artiku do të mësoni më shumë se si të shfrytëzoni hudrën kundër dhimbjeve. Hudra është efikase kundër inflamacionit dhe është e pasur me antioksidant. Hudrën mund të përdorni në tre mënyra. Shtypni dy thelpinj hudre dhe kaloni në mikser. Shtoni në mikser një limon të qëruar dhe një lukë qaj me mjaltë grini bashk dhe kurën pjeni gjatë ditës. Mënyra e dytë është që të përzini dy thelpin të shty për të hudhrës me dy luk gjellë me mjaltë. Shtoni ujë si pas dëshirës dhe lëngun pjeni sa herë që të dëshironi. Mënyra e tretë është që të fërkoni gjymtyrët me hudhër. Kini kujdes nëse hudhra mbetet në lëkur për shumë kohë, mund të shkaktoj djekje. Si pas preferencave, hudrën mund të ashtoni edhe në ushqime tuaja të përdiqme. Një alternative mirë është të shtrydh një dy limon dhe të apërzini në mikser me dy thelpin hudrë. Kura duhet pyrë nga një lukë gjdo mëngjes me stomakun bosh. Soda e bukës është i lach kundër reumatismës dhe artritit si të përdornja të. Artriti dhe reumatisma ka të mbëjnë me inflamacionin e kyqeve dhe njëjeve. Kjo së mundje njët si së mundje autoimmunitare. Këtë term ka të bëjnë me faktin se sistemi mbrojtës i organismit njës të sunmoj vetë vetën në vënd të viruseve dhe baktereve. Një gjë e tilë shkakton në dhimbje, ngur të stimë, dhe dëmtim të kyqeve. Si ta përdorni sodën e bukës? Sasia e rekomanduar e sodës së bukës varion nga personi në person. Ka ekspert që thonë se filimi i gjdo kure duhet të jetë në një të tetën e një luge qaj me sodë buke të tretur në një gotë uj. më pas kjo sasi mund të rritet në një të katër të në lugës. Nëse vëreni që nuk mbusheni do të me frymë dhe vëreni që rajt e zemrës janë të larta, atëherë kjo të regonë se ju e keni të pruar. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!